tregove njërë të merin, që Edi Kristaq Rama ka nga opozita dhe është një tjetër provë se çfarë do të ndodhë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Sepse nuk është rasti që ky hor, ky frikacak, kryen dhe kalon këtë vijë të kuqe, duke përdorur pupacin e ti, terroristin Altin Dumani në krye të spakut. Sot kemi të ndaluar dy figurat kryesore të opozitës, pa fakte, pa prova, pa dëshmi. Shka të regon dhe njerë që Edi Rama ka kaluar çdo vijë të kuqe. Sot i Blushi, Eltamen nga gazetare Top Channel. Do doja të ndaleshim pak fillimisht të krafimi Zotit Peca, i cili na komunikoj më shumë për jetimet e ti se sa të Zotit Meta. Në momentin e ndalimit, cilat ishin për jetimet e Zotit Meta, a pati ai një komunikim me oficerët e policis, a pati rezistencë pasi Zotit Blushi foli për dhunë dhe Zotit Meta. A kini gjithë? A ka qenë kjo strukturë kriminale që ka shpërndar fotot dhe videot në media tani? Pikërisht, cili ishte reagimi i Zotit Meta? Cili ishte komunikimi me oficerët e policisë? Mirë, unë po ju them që Zoti Meta është shkëlqyshëm. Okej, për të na folur, për të ndalur pak për jetimet e Zotit Blushi. Pamjet që ju pat, apo jo, dhe që kanë parë të gjithë shqiptarët, janë shpërndar nga struktura kriminale e spakut, që u kujdesë, që këtë ndalim ta servirte apo jo si një show. E kuptoj. Nuk mund të ketë, po më lini ta mbaroj përgjigjen se un kam gjithë durimin të dëgjoj dhe do i përgjigjem çdo pyetje. Ne kemi dalë këtu të përgjigjemi rrëfimin e dorës parë. Ne kemi dalë këtu t'ju përgjigjemi ju, nuk kemi dalë të t'i shmangemi pyetjeve. Por po ju them që fakti që këta u kujdesën që të organizonin këtë show tregon edhe një herë se sa kriminale është sot struktura e prokurorisë gjoja të posaçme kundër korrupsionit që nuk guxon sot e kësaj dite. Ti përmend emrin Erjon Velis. Ti përmend emrin Edi Ramës, që janë duke vjedhur çdo ditë qindra e qindra milion euro. Dhe jo vetëm nuk ndalohen, por as thirren të pandehur dhe për më keq akoma as guxohet të përmendet emri. Kush ka rrezikshmëri më të lartë shoqërore? Ma thoni dot ju? Po si ka mundësi që një kryeministër në detyrë vjedh çdo ditë, zonjë, qindra milion euro të faktuara, të provuara dhe nga ish krahu i tij djath, Arben Ahmetaj. Po si ka mundësi që ky vëmë i Bashkisë Tiranës vjedh çdo ditë dhe as nuk thirret në prokurori? Madje përkundrazi, sfidon opinionin publik, thotë isha ke partnerët, se në fakt partnerja, në ata janë bashkë partnerë në krim. 80.000 euro në ditë prin senatorin Tiranës. Pagesat vazhdojnë. Zonjë. Tani, a ka logjik jo në një vënd normal? Qëfar përpjek e ka për kjo strukturë për të ndaluar korupcionin që pëndodhë tani? U shëmë aty rruga Korçë Ersek, 100 milion euro, 20-30 milion euro kilometri. A u ndaluar njëri, a kini pari njëri të ndaluar. Në qofë se duan vërtet, të luftojmë korupcionin. A, në qofë se ata duan që të fitojnë zgjedhjen në tavolin duke burgosur figurat kryesore të opozitës, ta harojnë që do ulim kohën. Okej, okay. Mund të ndalim po, me kënaqësi. Komunikimi që Zoti Meta pati me oficerët të policisë. Unë, kur po vija tani rrugës nga Gumë Sarati, po shikoj edhe disa portale që bëjnë, janë të paguara nga Edi Rama dhe nga Sorsi, që bëjnë lajme të rreme sipas interesit tyre. E vërteta ishte që Zoti Meta nuk ishte në makinë me njëri tjetër dhe nuk ishte as eskort nga mbrapa. Që ta dinë gjithë Ilir Meta nuk është fikacak. Nuk është si këta që levizin me eskorta dhe levizin me makina civile nga frika atyre. Ilir Meta nuk pati fare rezistencë. O tregua shumë i sjellshëm dhe shumë i edukuar.